Janë bërë më shumë se tri javë që kur Kosovës dhe Serbis u dërzua draft statuti evropian për asacionin e komunave me shumit serbe dhe ende nuk dije se shfarë në fakt përmbanaj draft. Në një përgjigje për rëtëve njës dhe një bashkimi evropian tha se propozimi për draft statutin e asacionit nuk është publikuar pasi për diplomatike për këtë qështje janë duke vazhduar. Propozimi i BE-s nuk është bërë publik pasi përpjekjet diplomatike janë duke vazhduar. Ne kurrë nuk publikojmë dokumente zyrtare që janë në diskutime sipër dhe presin të njëjtën gjë nga partnerët, pasi është praktikë normale në ndërmjetësimin ndërkombëtar që procesit të zhvillohet në konfidencialitet. Është gjithashtu politika jonë kahershme çdo mos komentojmë rëndet e supozuara ose raportet në medje që pretendojnë se kanë parë ose publikuar dokumentin. Partia në bushtet lëvizjave të vendosje, thotë se drafti bëjes përfshim parimet kushtetuese dhe ligjoret Kosovës, por që jende nuk është final të risa nuk mbyllet procesi i diskutimit. Jemi në këtë proces që ka një historik në 10 vite dhe problematikat kryesore janë që i kemi të rashguar. Ajo që po mundohet të bëdh nga Kryeministri është që kjo mekanizm të zbehet sa më shumë në fuqin e sa që të operojnë kundër sistemit ilegal dhe legislativ të vendit, duke mos rëzikuar që është e në shtetë funksionimit të ti apo rendit kushtetues, në këto rrethana, shojmë që ka përparin në teren. Nuk ka një dakord për një draft final në tavolin, kemi një palë që nuk është në pajtu për të jetë sërmë tutje me këtë draft, por kjo në është zotuar nga Kryeministri Kurti që në momentet tila, kjo do të jetë transparente si për publikun si për deputetet. Nuk mund të konfirmojmë draftin e publikuar, sepse kjo është qështë që trajtojt që në kuadrë të konfidencialitetit, që trajtojt nga palët, kështu që ende ka rritur në një fazë finale, nuk është që ka marrë publikimi në një spektrë më të gjerë të akterve të involvuar. Obozitën dërkaj thot se ka shumë pa qartësi se si është arritur deri të gartimi i këti drafti për asacionin. Kretë këto procese karakterizon një jo transparence madhe po flasin për një organizim teritorial të vetë menagjimit të Serbëve në Republikën e Kosovës që prek një pjesë të teritori dhe transferojnë kompetenzat nga nivelli lokal të kënivelli i këti asociacioni. Qarkullon një draft që e kemi në dispozicion nga burime jo zyrtare, por se dim cilat janë të medet ati drafti që Kryeministri ka adresuar që i përmendit dhe në sans. Ne si qytetare meritojmë ta dim cilat janë shqetsime dhe qeveris Kosovës dhe apërputhen me shqetsime tona si opozita. Mos prezentimi draftit është një papërgjësia është zakonisht e madhe, tash e kemi një draft që s'po mundemi me u shmangë. A dy vëfshjet di shka dhe derisane deputetët të zgjedurit e qytetarve se kemi draft statutin se disi me i thanë kontrabandim apo di shka Ajo që ka në si që ka në media zdu duhet t'i besoj sepse përderisa nuk kemi draft zyrtar dhe do diskutot në govend është e papranueshme për ne. Duhet të bëtë publik qytetarët janë në angst në pritja dhe mendoj që i kërëministri Kurti është duke bërë gjënë më të dobo të mundshme që nuk e bën transparent draftin. Qeveria Kosovës një ditë më parë tha se drafti bëjes tashmë do të duhet të ishte publik, por që do të respektojnë kërkesën e shteteve sponsorizuese për konfidencialitetin e ti.